Një me disa nga zhvillimet kryesore të këtij edicioni, pas Brukselit reagoi në Tiranë ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka kundër bojkotit dhe lënies mandateve nga opozita shqiptare. Zoti Soreka thotë se kjo nuk të çon në drejtimin e dur dhe është kundër interesit qytetarëve. Bashkimi Evropian kërkon që mazhoranca dhe opozita të dialogojnë për të ulur tension. Demokratët vendosën të thrasin sot forumet që do të çojnë në mbledhjen e Këshillit Kombëtar. Arsyeja është marrja e vendimit përfundimtar për djegjen e mandateve të deputetëve. Lulzim Basha tha sot se nuk do të ketë më parlament. Prokuroria kërkoi arrest me burg për 14 nga 19 arrestuarit për aktet e dhunës në protestën e së shtunës. Ata akuzohen për shkatrim prone dhe kundërshtim të policisë. Pas disa orësh diskutimesh, gjykata pritet të shpallë në këto momente vendim. Vjedhja e programeve televizive apo të drejtave televizive nuk është një fenomen që nuk kapet. Një tjetër aksion nis së shpejti pas një hetimi të detajuar. Ama dhe Akepi kanë piketuar IPTV-t që piratojnë edhe digital. Bingjobat ndaj hajdutëve shkojnë deri në 100.000 euro përveç ndjekjes penale që të çon në burg. Kryeministri Edi Rama ndodhet në këto momente në Puk, ku po komenton edhe zhvillimet politike dhe krizën e krijuar pas deklarimit të opozitës për lënien e mandateve. Le të ndjekim një pjesë nga fjala e tij. E për luftë kundër varfërisë, e për luftë për drejtësi janë zgjidhje dhe nuk janë problemi. Pikërisht pse janë problemi, apo pse ishin problemi, ata u larguan dhe nuk fitojnë dot zgjedhjet sepse vazhdojnë të jenë problemi, nuk janë zgjidhja. Kjo është arsyeja që sfitojnë të zgjedhje dhe kjo është arsyeja që sa herë afrohen zgjedhjet, ata faktikisht dalin nga binarët. Nuk ka asnjë arsye tjetër. Të gjitha janë justifikime, të gjitha janë alibi, të gjitha janë mënyra për t'i ikur ballafaqimit me qytetarët, për t'i ikur ballafaqimit me zgjedhësit. Ne jetojmë në një sistem ku vendimet mbi kush qeveris dhe kush është në opozit i marrin qytetarët në zgjedhje. Dhe më e bukura është se flasim për zgjedhje shkuara, po kush e ka harruar që zgjedhje shkuara, ata ishin në qeveri. Ata kishin ministrin e brendshëm. Kush e ka harruar këtë? Ata kishin të gjitha institucionet që i kërkuan, sepse me demek ne do përdorim administratën. Atëre si u blen votat nga ne dhe si u përdor administratën nga ne, kur në qeveri, në zgjedhje ishin ata, sepse ja u dham mundësin dhe i tham, urdhoni merri të gjitha, ama me një kusht, të njihni rezultatin e zgjedhjeve. I morën të gjitha dhe kur mbaruan zgjedhjet, nuk e njoftën rezultatin, sepse ata nuk janë gjendje të kuptojnë pse humbasin dhe prandaj vetëm do të humbasin. Nuk kanë shans të fitojnë deri kur ta kuptojnë se pse humbasin. Dhe ngatrojnë popullin, shumicën që vendosën demokraci me punojësit e bashkive apo me ndjekësit fanatik të tyre që i mbledhin për të bërë demonstrime force. Ngatrojnë këto të dyja. Shumë keq për ta, as pak mirë për vendin, por ne nuk kemi asnjë rrugë tjetër. Rruga jonë është ajo që është përcaktuar nga populli shqiptar në zgjedhje dhe detyra jonë është të zbatojmë kontratën me popullin shqiptar, të bëjmë maksimumin për Shqipërinë dhe për shqiptarët dhe të imponojmë atë që ka imponuar populli shqiptar. Në zgjedhje. Në një palë zgjedhje ku qeveria ishte e përbashkët. Dhe ishte e përbashkët pikërisht për t'i dhënë zgjedhjeve legitimitet plot në aspektin e pranimit rezultatit. Kjo është e gjitha. Dhe të tjerat janë të gjitha pastaj gjëra të thjeshta për të kuptuar, sepse e kam thënë, ua kam thënë atyre, dhe ua kam përsëritur. Për sa kohë do vazhdoni të mendoni se shqiptarët mund t'i bëni për budallej, për aq kohë,
shqiptarët do t'ju lënë aty ku keni vendin. Dhe jo vetëm do të rrini aty ku jeni, po do të zvogloheni gjithmonë më shumë. Dhe sot po ju them, unë nuk e di çfarë do bëjnë ata. Por di që në ballafaqimin e ardhshëm zgjedhor, kurdo qoftë ai, në këto zgjedhje, apo në zgjedhjet 2021-shit, mbajeni mend fjalën time, populli shqiptar do t'i lërë aty ku janë, po do jenë më pak se që janë sot. Faleminderit. Ishim drejt për drejt me Pukën, ku kryeministri Rama është duke zhvilluar një takim me banorët e qytetit. Fjalën e plot dhe përgjigjen në fakt më të detajuar në lidhje me bojkotin që do të ndërmarrë opozita që ka paralajmëruar, mund ta ndiqni në edicionet e lajmeve, ndërsa këtë takim mund vazhdoni ta ndiqni Top News. Pas Brukselit reagoi në Tiranë dhe ambasadori i Bashkimit Evropian, Luigi Soreka, kundër bojkotit dhe lënies mandateve nga opozita shqiptare. Zoti Soreka thotë se kjo nuk çon në drejtimin e dur dhe është kundër interesit qytetarëve. Bashkimi Evropian kërkon që majoranca dhe opozita të dialogojnë për të ulur tensionin. Këto deklarata zoti Soreka i bëri gjatë një interviste me kolegun Muhamet Veliu. Zoti ambasador, delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë shpreu kritika për dhunën e shfaqur gjatë protestës opozitës të shtunën. A jeni shqetësuar për atë që ndodhi në një kohë kur 2 ditë përpara kësaj proteste kërkuat që të ishte paqësore? The right of citizens to engage in peaceful demonstration is an essential feature. E drejta e qytetarëve për t'u angazhuar në demonstrata paqësore është një tipar themelor dhe një vlerë thelbësore për çdo demokraci të pjekur dhe duhet të garantohet. Me mira njerëz u mblodhen në Tiranë për të shprehur mendimet e tyre. Ishte një paraqitje e shkëlqyer e qytetarëve të angazhuar. Ndaj shtuna ishte një mundësi e shkëlqyer për të dhënë një mesazh të fortë politik nga opozita. Por ajo çka pam ishin disa dhjetra protestues që për fat të keq përdorën veprime të dhunshme dhe shkaktuan dëm ndaj pronës publike. Kjo është qartësi e papranueshme dhe është një mundësi e humbur. Cili është vlerësimi juaj se si u soll policia gjatë protestës dhe a mendoni se është i justifikuar përdorimi i gazit lotësielës? I think it is very much welcome. Fakti që nuk ndodhen incidente të mëdha është i mirëpritur dhe unë mendoj se kjo ndodhi edhe në sajt aftësisë së policisë së shtetit shqiptar, e cila përdori forcë proporcionale për t'i frenuar protestuesit e dhunshëm, pa krijuar incidente dhe për shkallëzim të mëtejshëm. Opozita ka vendosur lënien e mandateve parlamentare. Kjo do thotë se parlamenti do të mbetet pa një element të rëndësishëm, siç është opozita. Sa shqetësues është ky zhvillim? Well, the parliament is the basis of any European democracy. Parlamenti është baza e çdo demokracie evropiane. Ai është vendi ku duhet të diskutohen dhe të çohen përpara debatet mbi reformat dhe zhvillimet përkatëse. Parlamenti nuk duhet bojkotuar. Dëgjuam njoftimin nga partitë politike që deputetët individual do të heqin dorë nga mandatet e tyre aktuale. Çdo deputet individual i takon të vendosë vetë se çfarë do të bëjë me përgjegjësinë që kanë marrë para votuesve të tyre për të mbrojtur pozitat dhe interesat e tyre në parlament. Kjo është detyra e tyre themelore. Është e qartë megjithatë se heqja dorë nga mandatet është dukshëm kundërproduktive për Shqipërinë dhe shkon kundër interesave të qytetarëve për reforma. 93% e shqiptarëve dëshirojnë të bashkohen BE-s, që do të thotë votues nga të gjitha krahët e parlamentit. Vendi është aktualisht i angazhuar në një rrugë të rëndësishme për reforma. Qershorin e ardhshëm ai do të gjykohet nga procesi i bërë në këto reforma. Pikë së pari reforma në drejtësi, thelbi të gjithë ringritjes së shoqërisë shqiptare. Këtu duhet të fokusohen të gjitha përpjekjet e shumicës dhe të opozitës për të ngritur të gjitha institucionet e reformës në drejtësi dhe në veçanti SPAK-un dhe BKH-n. Ky objektiv i rëndësishëm duhet të udhëheqë vendimet e të gjitha partive politike dhe bojkotimi i parlamentit nuk shkon në këtë drejtim. Nga ana tjetër ne ftojmë si qeverinë ashtu edhe opozitën që të angazhohen në diskutime konstruktive me qëllim që të kapërcejnë situatën politike aktuale dhe të garantojnë që vendi të vazhdojë në rrugën e tij të reformave. Nuk ka kohë për të humbur. Koha është tani. Time is now. Ky është Top Channel. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha komentoi sërish sot vendimin për djegjen e mandateve, duke thënë se nuk është thjesht një djegje mandatesh, por se nuk do të ketë më kuvend. Zoti Basha e quajti Edi Ramën pengesën e Shqipërisë për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Le të ndjekim Elda Mengën.
Bashkimi Evropian vlerësoi si jo produktive dhe kundër interesave europiane të Shqipërisë djegjen e mandateve të opozitarëve, por për kryetarin e Partisë Demokratike, këto deklarime cënojnë besueshmërinë në BE-s. Pengesa kryesore për integrimin e Shqipërisë është qeveria e lidhur me bandat. Nëse dikush pretendon se në Europë shkohet me një qeveri të lidhur me bandat dhe problemi është opozita që kundërshton këtë, ky është një pretendim i gënjeshtër dhe shqiptarët kanë kohë që nuk e hanë me këtë gënjeshtër. Dhe kjo është një thirrje për realizëm, për përgjegjësi. Ne na duhet një Bashkim Evropian me besueshmëri. Hapi i parë i lënies së mandateve nis të njëjtën, ku opozita nuk do të marrë pjesë në seancë plenare, por do i bashkohet protestës që do të mbahet jashtë parlamentit. Nuk do ketë më parlament, nuk ka patur, po nuk do ketë parlament fasad. Ata mund të mblidhen, të vazhdojnë të marrin vendime kundër shqiptarëve, shqiptarët do t'i përgjigjen dhe ne do jemi krahas shqiptarëve për t'u përgjigjur. Që nga dita e njëjtë, duhet të shërojë diçka fare qartë dhe prerë. Çfarë do thotë qeveri tranzitore? E para, dorëheqja e Edi Ramës, largimi i Edi Ramës dhe hetimi i tij. Dhe për këtë nuk ka dhe nuk do të ketë asnjë negociat. Më herët Basha u takua me Bujar Nishanin, me të cilin u ra dakord që Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike të thirrë të mërkurën pasdite për të marrë një vendim përfundimtar për djegjen e mandateve. Gjatë rrugës për në Puk, eskorta e kryeministrit ndryshoi drejtim për shkak se militantë Partisë Demokratike në Lezhë dolën për të penguar kalimin e tij. Protestues i bllokuan rrugën kryeministrit në hyrje të Lezhës. Mes tyre 10 simpatizantë të Partisë Demokratike nga Lezhë, Shkodra dhe Vau Idejës, për gati një orë e mbajnë të bllokuar rrugën ku duhet të kalonte kryeministri Rama, i cili ishte nisur drejt Pukës. Organizimi i kësaj proteste duket se gjeti edhe policinë e Lezhës të papërgatitur. Efektivët erdhën në vendngjarje pas grumbullimit të protestuesve. Për disa çaste ka patur edhe tensione ku përfshi dhe vetë drejtori i policisë, Ferdinand Mara, në përpjekje për të mbajtur rrugën të hapur. Të sillet një kryeministër, si të jetë një kriminal, si një diktator, të i hell popullit vet, lënë nga më të rrezikshmet si nuk janë përdorur në asnjë vend të botës. Besoj zbashkullë me dorëheqjen që po bën gjithë përfaqësuesit e opozitës, besoj se Shqipërisë po i hapet një rrugë e re, një rrugë drejt prosperitetit. Bëjmë si 10 lira, ne fitoftja bon zoti Allah drejtojë prapë. Kryeministri mësohet se vijoi udhëtimin drejt Pukës duke devijuar rrugë, ndërsa pak orë më vonë u shoqërua në policinë e Lezhës rreth 11 persona për tubim të palishëm dhe bllokim rruge. Ndër të shoqëruarit në komisariatin e policisë së Lezhës ishte edhe nënkryetaria e bashkisë, Alfrida Marku. Partia Demokratike akuzoi sot ministren Spiro Pali për abuzime. Jorida Tabanku nga selje e Partisë Demokratike përsëriti akuzat që ndaj Spiro Palit kishte bërë pak ditë më parë dhe Gazmend Bardhi në përballjen me ministren e shtetit në studion e Open këtu në Top Channel. Zëdhënësia e qeverisë ndërkohë ka një shpjegim për akuzat që i bëhen dhe që përfshin bashkëshortin dhe vllajën e saj. Pak ditë më parë në emisionin Open në Top Channel, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi denoncoi se vëllai i Elisa Spiro Palit, zëdhënëse së qeverisë, ka përfituar 550 milion lek nga fondet publike. Këtë të martë, deputetja Jorida Tabaku dhe Lealba Pelingu e Departamentit Antikorrupsion shpjeguan me detaje akuzën ndaj Spiro Palit dhe familjes së saj. Sipas Partisë Demokratike, historia nis në shtator të vitit 2013, kohë kur Elisa Spiro Pali ishte drejtoreshë doganave dhe vëllai i saj, Enkli Spiro Pali, krijoi kompaninë Solomon me qendër në Fier me kapital për 1 milion lekësh të vjetra. Historia e kompanisë Solomon, që i përket familjes Spiro Pali, se si qeveria vjedh paran publike dhe taksat e shqiptarëve në çdo formë dhe çdo mënyrë. 550 milion lek janë marrë me tendera të vegjël, që nuk të rejshin vëmendjen. Me tendera 6-7 milionësh, bashorti Elisa Spiro Palit i ka dhënë kompanisë së krijuar nga kunati i tij, vëllai i Elisës, rreth 350 milion lek. Me pakta që duhet të ndodhë sot, është angazhimi i menjëhershëm i Inspektoriatit të Pasurisë për të hapur një hetim pasuror. Elisa Spiro Pali hodhi poshtë sulmet duke paralajmëruar pa di për akuzuesit. Të shqetësuar për pasojat që po shkakton tensioni politik në Shqipëri janë dhe investitorët e huaj. Doma Amerikane Tregtisë bëri të ditur sot se një situatë e tillë i tremb investimet. Biznesi amerikan i cili operon në vendin tonë po ndjen nga afër zhvillimet e situatës në Shqipëri
ku opozita ka deklaruar se do të djeg mandatet parlamentare. Mark Crawford, presidenti i Dhomës Amerikane të Tregtisë, thotë se për pjesën politike do të jetë ambasada e Shteteve të Bashkuara që do të jap mendimet e veta, por në aspektin ekonomik mungesa e stabilitetit prek investimet e huaja. Çdo gjë që jep stabiliteti është një plus. Çdo gjë që krijon një ambient që nuk është stabil, këtë është një minus. Kështu që kuptohet që investitorët mund të thonë, ok, nuk dim që do presim. Nuk është që nuk do investojmë, por do presim. Ose, si që thash përpara, nuk jam shqetësuar për ata që janë këtu, ose për ata që ne dim që mund të vinë këtu, por jam shqetësuar për ata që nuk vinë, edhe ne nuk dim që mund të kishin ardhur këtu. Krijimi një imazhi pozitiv është detyrë të gjithëve, shton Crawford. Jo vetëm qytetarë, por edhe politikanët të krijojnë një imazh pozitive, se gjithmonë do ketë mosmarrëveshje, qoftë në biznes, qoftë politik, por nëse mosmarrëveshje gjithmonë krijon një prishje qeverisë, këtë është ndryshe nga situata. Kemi mosmarrëveshje tani në Amerikë, por nuk është që do prishim qeveria, do presim derisa të kemi zgjedhje. Presidenti Ilir Meta ndodhet në Berlin gjatë fjalës së tij në një forum për biznesin. Zoti Meta tha se shpresonte që Bashkimi Evropian të hapte në qershor bisedimet për antarësimin e Shqipërisë. Ndërsa Shqipëria ka hyrë në një krizë politike pas vendimit të opozitës për lënien e mandateve, presidenti Ilir Meta është shprehur me doza optimizmi për çeljen e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian në qershor. Ne shpresojmë se me mbështetjen e paçmuar të Gjermanisë dhe me vullnetin e të gjitha vendeve anëtare të jemi të gatshëm të çelim negociatat me Bashkimin Evropian në qershorin e vitit 2019. Procesi i Berlinit mund të shërbejë si katalizator dhe instrument i fuqishëm për reformat e nevojshme strukturore ekonomike, si dhe për krijimin e një tregu të përbashkët rajonal apo zonës ekonomike rajonale. Këto komente presidenti Ilir Meta i bëri gjatë konferencës vjetore të ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme gjermane në Berlin, nga ku theksoi se jemi të vetëdijshëm që sot Bashkimi Evropian, sikurse dhe Gjermania si pjesë e rëndësishme e lidershipit të saj, ka sfida madhore për të adresuar dhe pikpyetje të mëdha për të zgjidhur. Në këtë kontekst, unë besoj se të gjitha këto sfida kërkojnë një Bashkim Evropian më të bashkuar, më të reformuar dhe më të hapur ndaj zgjerimit për Ballkanin Perëndimor, sepse është i nevojshëm një Ballkan në paqe, me stabilitet, me prosperitet dhe integruar plotësisht në familjen europiane. Një Ballkan integruar në Bashkimin Evropian, tha presidenti Meta, është një garanci më shumë për një BE më të fortë në dimensionin politik, ekonomik, ushtarak dhe atë të kohezionit social. Prokuroria e Vlorës kërkoi burg për jetë për autorin e masakrës së Selenicës, Ridvan Zykaj. Dosja e tij tashmë është përcjell gjykatës shkallës parë të Vlorës prej datës 8 janar të vitit 2018, ndërsa seanca e radhës pritet zhvillohet në fillim të muajit mars. Gjithçka deri më tani është ndjekur nga prokurori Sajmir Smaka, ndaj autorit masakrës së Shumfisht në Vlorë nuk do të ketë gjykim të shkurtuar. Zykajin e pret një dënim jo më pak se 35 vjet të burg deri në burgim të përjetshëm. Ridvan Zykaj vrau 8 persona me cilëve 2 të mitur në Selenicë në 10 gusht të vitit 2018, të gjithë të afërm të tij. Pas transmetimit në fiksfare të pamjeve se si mjeku Çavush Zogu kërkonte 30.000 lekë për të nxjerrë në kemp një person, ai u pezullua nga detyra dhe i është kërkuar prokurorisë nisja e hetimit. Ndërkohë personit që bëri ankesën në fiksfare i është zgjidhur problemi. Këto janë faktet me zë dhe figurë të transmetuara nga fiksfare. Mjeku Çavush Zogu i merr 30.000 lekë të reja një personi për t'i dhënë lejen e paaftësisë për punë, pas së cilës ai do të merrte pension. Një ditë më pas, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka marrë masën e pezullimit të menjëhershëm nga puna të mjekut, ndërsa është verifikuar dosja e qytetarit për të mos e penalizuar atë nga përfitimi i pagesës së aftësisë së kufizuar që i takon sipas ligjit dhe atij është dhënë vendimi se është përfitues nga statusi i para tetraplegjikut. Nga ana tjetër i është kërkuar prokurorisë që të nisë procedimin penal ndaj mjekut për shpërdorim detyre. Shumë operatorë që prodhojnë energji elektrike nga panelet diellore janë ende të bllokuar për shkak të një procedure burokratike që nuk realizohet nga Ministria e Energjetikës. Këtë duhet ta kishte bërë me kohë ish ministri Gjiknuri, ndërsa ministria aktuale ka nisur konsultimet.
Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë fillon të lëvizë pas shqetësimeve të prodhuesve për vetë konsum të energjisë nga panelet fotovoltaike, se energjia e tepërt nuk i merret nga OSHE. Sipas ligjit, kushdo që licencohet për prodhimin e energjisë nga panelet diellore për vetë konsum, ka të drejtë që energjinë e tepërt ta hedhë në rrjetin e shpërndarjes dhe më pas kjo energji i rikthehet në momentin kur panelet e tij nuk prodhojnë sasinë e duhur. Por udhëzimi për shkëmbimin e kësaj energjie mes palëve nuk është nxjerrë deri më tani. Në një tryezë të përbashkët, ekspertët e ministrisë, OSHE-s, OST-s dhe KESH thanë se ka një sër faktorësh që sot janë frenues dhe që kanë bërë që miratimi final të vonojë. Ministra Belinda Balluku deklaroi se udhëzimi është në fazë diskutimi të gjerë dhe se po synohet që ky aspekt të zgjidhet sa më shpejt, por në mënyrë optimale. Ka disa komponentë të cilët sot e bëjnë kompleks të gjithë procesin. Një diskutim tjetër do të bëhet me grupet e interesit. Prodhimi i energjisë nga panelet diellore po shihet si mundësi për diversifikimin e burimeve energjetike në Shqipëri. Vjedhja e programeve televizive apo të drejtave televizive nuk është një fenomen që nuk kapet. Pas mbylljes, gjobitjes apo sekuestrimit shumë pajisjeve, një tjetër aksion i së shpejti pas një hetimi të detajuar Ama dhe Akepi në koordinim me styre kanë piketuar IPTV-t që piratojnë edhe digitalbin. Gjobat ndaj hajdutëve shkojnë deri në 100.000 euro përveç ndjekjes penale që të çonë në burg. Le të ndjekim raportin e Donald Jorgonit. Autoriteti Mediave Audiovizive po përgatitet për të goditur rrjetet të piraterisë televizive që bëhet nga platformat IPTV. Ama po koordinohet me AKEP për të ndërhyrë. Identifikimi i subjekteve pirate është i thjeshtë dhe po ashtu mbyllja nga ana teknike. Enkelet Lamaj, drejtori i drejtorisë mbikëqyrjes në Ama, thotë se nuk ka shpëtim për subjektet pirate. Shërbimi këtu do pritet në mënyrë të vazhdueshme, sigurisht që shoqëritë ISP apo subjektet që ofrojnë këto lloj shërbimesh mund gjejnë mënyrat e tyre, por edhe këto shërbime herë të vonë të mbyllen. Gjobat për piraterinë televizive shkojnë nga $50.000 në $100.000, ndërkohë që njëkohësisht nis edhe ndjekja penale. E njëjta gjë vlen edhe për subjektet që piratojnë jashtë vendit programet e operatorëve shqiptar. Qytetarët apo emigrantët jashtë vendit duhet të bëjnë kujdes dhe të mos bien viktime platformave ilegale, pasi abonimi në subjekte piratues sjell dëme financiare në radhë të parë për vetë ata. Në momentin e bllokimit paratë e abonimeve nuk i kthehen klientit. Kështu ka ndodhur së fundmi me disa emigrantë shqiptarë në Greqi, të cilët humbën paratë pasi kishin bler karta me abonime televizive nga piratët grek, që u bllokuan nga autoritetet e shtetit helen. Në Dvoran të Korçës, fermerët janë treguar më radikal se sa ata të Myzeqes. Ata nuk po hedhin vetëm prodhimin, por po shkulin pemë të mollëve. Shkak është mungesa e tregut. Në vend mollëve, qershive dhe kumbullave ka nisur që të mbjellin arra. Në Myzeqe në shenjë proteste, presh, lakra dhe shalqi përfundojnë në kanal, ndërsa në Korçë fermerët shkulin pemët e mollëve. Në Dvoran, një prej zonave më të njohura për kultivimin e mollës, ankohen se prodhimi u ka mbetur pa shitur për shkak të mungesës së tregut. Dhe kjo ndodh rregullisht vitet e fundit pasi fermerët mundohen t'i shesin madje edhe me çmime nën kosto. E njëjta situatë është dhe për qershit dhe kumbullën, ku fermerëve u duhet u përballojnë kostot e shumta për t'i shitur ato në fund me çmime të pajustifikueshme. Vendosëm ta shkulim për arsye. Kemi disa vite po bëjmë shpenzime dhe s'po fitojmë as edhe një gjë. Vjet dhe si vjet çmimet më të ulta. Me gjithë këto shpenzime që bëjmë nuk del, s'të del sapi. Detyrojmë të shkulim. Do të mbjellim ara. Mollët kanë mbetur stok. 80% e mallit është brenda në frigorifer. Ne këto i kishim shpresat, po duke parë domethënë që neve më shumë po varfërohemi, po falimentojmë, atëherë zgjodhëm një zgjidhje të mesme, të mbjellim diçka tjetër. Të paktën 15 familje fermere në Dvorani kanë zëvendësuar mollët, qershit dhe kumbullat në pemishtet e tyre me arra e lajthi, edhe pse ende mbeten të pasigurt për sa i takon tregut. Në qytetin e Korçës, në shitje është tradita, ndërtesat vjetra një pjesë më shumë se një shekullore dhe që janë simbolet e infrastrukturës veçantë qytetit janë braktisur. Për shkak të emigracionit që ka prekur të rinjtë e qytetit, të vjetrit nuk i mirëmbajnë dot, ndërsa shumë prej tyre janë duke i shitur. Le të ndjekim Doriela Çulën. Mbi muret e banesave në zonën muzeale të Korçës rëndom shihen tabelat shitet. Trashëgimtarët e familjeve të vjetra korçare, të cilët jetojnë kryesisht në emigrim, vendosin që pas humbjes së prindërve, këto banesa t'i shesin e më pas ato të kthehen në bujtina apo të presin banor të rinj.
Kjo banesë ndërtuar rreth vitit 1930, për vite të tëra u laj braktisur derisa pronarët vendosën ta shesin. Degradimi është i pashmangshëm për 10 ndërtesa të kësaj natyre në zonën muzeale të Korçës. Të moshuarit janë ata të cilët i ruajnë me fanatizëm këto ndërtesa, fati të cilave nuk dihet. Në këtë lagje kemi jetuar, kemi 50 vjetë që kemi blerë shtëpinë, dhe në këta jemi, këtu jetojmë, tash sa jemi gjallë, torim në këtë shtëpi. Pastaj kur të vdesim neve, si të duan le të bejnë, djale çupë kemi, le të bejnë si të duan ata. Edhe të rënuara, po e marrin njerëzit që kanë biznese, edhe ndërtojnë shtëpi të bukura, shtëpi kurse shtëpit tona janë shtëpi të vjetra. Ja ku i kam komshinti, kanë iku në emigrim. Kush do t'i bledësh? Vetëm gjatë 5 viteve të fundit, Korçës janë duke ju larguar gjithnjë e më tepër banorët, kryesisht të rinjt, të cilët mbeten me syt nga emigracioni për t'ju drejtuar Europës perëndimore apo Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Elbasani do të kthehet pas disa javësh në qendrën e festimeve të ditës së verës. Simboli i kësaj feste është ballokumja, nisur nga suksesi i saj në shitje. Rrugët e qytetit janë mbushur me ambulant që shesin jashtë çdo kushti higjenik. Ëmbëlsira tradicionale e ditës së verës, ballokumja, edhe pse përgatitet me gjalpë dhe me vezë, shitet në rrugë. Prej më shumë se një muaj tashmë, rrugët e Elbasanit janë të mbushura me ambulantë, të cilët tregtojnë ballokumen jashtë çdo standardi, mes pluhurit dhe ndotjes. Bashkia e Elbasanit edhe AKU ka nisur një aksion për disiplinimin e tregtimit të ballokumeve. Një ditë më parë u larguan tregtarët ambulant nga Aksi Nacional Elbasan-Tiranë, por ende mbeten zona problematike si unaza i qytetit, këtu ku ne ndodhemi sot. Edhe të gjithë atyre që blejnë, duhet patjetër që këtë produkt ta blejnë në stabilimente të miratuara, siç është furrat të bukës, pikat e pasticerive, të prodhimit të ëmbëlsirave, që janë të garantuara sepse kontrollohen nga Drejtoria Nacionale e AKU-s. AKU deklaron se gjithashtu do të merren masa edhe për pikat ku këto ëmbëlsira përgatiten, por i bëhet thirrje edhe konsumatorëve të tregohen të kujdesshme. Shitja e ballokumeve në rrugë ka humbur tashmë kuptimin e një ëmbëlsire tradicionale elbasanase. Nxënësit se disa shkollave në Tiranë janë bashkuar nismës së bashkisë për të mbjellë pemë të reja. Nxënës të 3 gjimnazeve, Qemal Stafa, Servete Maçi dhe Partizani në Tiranë janë vetë organizuar dhe janë bashkuar nismës së bashkisë së Tiranës për të mbjellë pemë në parkun pranë liçenit artificial. Madje nxënësit e Qemal Stafës ja dedikuan pemët një mësuese të kësaj shkolle dhe një shoqe të tyre që kishte ditëlindjen. Kuptojnë që kjo është një paj për një gjenerat tjetër, kuptojnë që pemë të mëdhaja u mbollën nga prindrit e tyre kur ishin ata nxënës dhe do të thotë duhet mbjellin ata sot për të ardhmen edhe për gjithë ata që janë bebe dhe që janë fëmijë sot. Kështu që jam shumë mirënjohës drejtoreshës, ju uroj gëzuar ditëlindjen edhe zyshës dalluar edhe nxënëses ekselente, një mënyrë më të bukur për ta festuar një ditëlindje se sa duke mbjell pemë të bukura në hyrjet e amfiteatrit nuk mund të kishte. Kryetari i bashkisë ka premtuar se këtë vit do të thyejë rekord në mbjelljen e pemëve dhe fton të gjithë qytetarët dhe bizneset ta mbështesin në këtë nismë. Qyteti nuk bëhet më i pastër duke u ankuar, por duke lënë makinat, duke dalë në natyrë, duke ulur ndotjen, duke mos hedhur plera dhe duke shtuar gjelbrimin. Po i afrohemi rekordit ton të vjetshëm edhe mezi pres që ta kalojmë në 2 muajt e ardhshëm dhe duhet i ftoj të gjithë na japin një dorë. Një pemë sot është një paj oksigjeni për gjeneratën e ardhshme nesër. Çështja e kufirit mes shqiptarëve dhe serbëve është primare dhe së fundmi është lidhur edhe me taksën që qeveria e Prishtinës i vendosi mallrave të Serbisë. Në krah qeverisë kosovare ka dalë edhe Eliot Engel, që thotë se Kosova duhet të marrë diçka në shkëmbim. Zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm serb Ivica Dačić pohoi se vënia e kufirit mes serbëve dhe shqiptarëve është propozim zyrtar i Serbisë. Gjatë një takimi për të ardhmen e Europës dhe Ballkanit të mbajtur në Beograd, duke u përgjigjur pyetjes së Radios Europa e Lirë, Dačić tha se nëse kjo ide do të jetë ndonjëherë në tryezën e bisedimeve, atëherë të dyja palët do të deklarohen për të. Përsa i takon përcaktimit të linjës ndarëse të kufirit, kjo sipas tij ende nuk është vendosur. Kongresmeni amerikan Eliot Engel ndërkohë është bërë pjesë e debatit mbi taksën 100% të vendosur mallrave serbe, duke u rreshtuar qartazi në krah të ekzekutivit kosovar. Sipas Engelit, Kosova duhet të marrë diçka në këmbim të detyrave që i kërkohet të kryej.
Ai kujtoi ratifikimin e demarkacionit të kufirit me Malin e Zi, pas të cilit BE-ja premtoi liberalizimin e vizave që në fakt nuk ka ndodhur ende. Ratifikimi i marrëveshjes së demarkacionit është bërë që marsin e vitit të kaluar. Nëse Kosova përgjigjet pozitivisht dhe fiton diçka pozitive, atëherë nuk do të ishte problem. Çështja është se ata e shohin që nuk po fitojnë asgjë tha Engel, i cili theksoi se Serbia duhet të ndryshojë qëndrim dhe të mos vazhdojë ta mbajë Kosovën jashtë organizatave ndërkombëtare si UNESCO dhe Interpoli. Bernie Sanders humbi zgjedhjet përballë rivales Hillary Clinton, por demokrati planifikon të kandidojë sërish në zgjedhjet presidenciale të vitit 2020. Bernie Sanders do të kandidojë sërish për president në 2020 duke bërë kështu një përpjekje të dytë për të siguruar nominimin e Partisë Demokratike. Senatori Vermontit u kthye në një yll politik në rritje në 2016, edhe pse e humbi tentativën e kandidaturës aso kohe përballë Hillary Clintonit, dhe duket se me këtë në mendje tani kërkon ta provojë sërish. Në një email dërguar mbështetësve të vet, Sanders tha se është koha për të përfunduar revolucionin politik që kishin nisur. Një kritik i hapur i Donald Trumpit, 77 vjeçari e ka përshkruar presidentin si gënjeshtar patologjik dhe racist. Politikani i pavarur që garon me demokratët është një prej emrave më të njohur që i bashkohet turmës së larmishme të kandidatëve të kësaj partie dhe sondazhet e para tregojnë se ka e përsi. Me thirrjet e tij për kujdes shëndetësor universal nën kujdesin e qeverisë, një pagë minimale kombëtare prej $15 dhe arsim pa pagesë, Sanders arriti të grumbullojë miliona dollar përmes shumë donacionesh të vogla që janë kthyer sot në shtyllën e kësaj partie. Nëse përpjekja e tij e radhës rezulton e suksesshme, atëherë 77 vjeçari do të bëhet kandidati më i vjetër presidencial në historinë e Shteteve të Bashkuara. Prokuroria kërkoi arrest me burg për 14 nga 19 arrestuarit për aktet e dhunës në protestën e të shtunës. Ata akuzohen për shkatrim prone dhe kundërshtim të policisë. Pas disa orësh diskutimesh, gjykata shpalli në këto momente vendimin. Ne do të lidhemi tani direkt me gazetaren tonë Anila Hoxha, e cila po ndjek procesin. Anila, të përshëndes, cili ishte vendimi i gjykatës përfundimisht? Përshëndetje Ilir, gjykata sapo ka shpallur masat e sigurisë dhe ka vendosur për 6 prej të arrestuarve arrest me burg, për 6 të tjerë masën detyrim paraqitje dhe për 7 të tjerë arrest shtëpiak dhe konkretisht për Florenc Hoxhën arrest me burg, Emanuel në Albanin arrest shtëpiak, Naim Haxhiun arrest shtëpiak, Andon Gjinin arrest shtëpiak, Resul Dacin arrest me burg, Suzana Dimushin detyrim paraqitje, David Livadin arrest shtëpie, Ilir Hamedanin arrest burg, Festim Takun arrest shtëpiak, Saimir Rexhepin arrest burg, Mitat Firaku detyrim paraqitje, Luftar Jakupi detyrim paraqitje, Pëllum Shelna detyrim paraqitje, Velion Dine arrest shtëpie, Ndue Tuci arrest shtëpie, Shpresa Alini detyrim paraqitje, Agim Peposhi arrest me burg, Ferit Damoshi arrest me burg dhe Hasan Jakupi detyrim paraqitje. Në fakt më herët prokuroria kërkoi 14 arreste me burg dhe për shkak të disa personave të tjerë, problemeve të moshës së tyre kërkoi detyrim paraqitje. Gjyqtarja tha se për gjithë ata që është vendosur detyrim paraqitje duhet të paraqiten një javë para organeve të drejtësisë për të paraqitur para prokurorisë. Ndërkohë me njën mbas vendimit të reaguan dhe deputetët e Geleta Lejbea u shpreh pa kënaqur dhe konsideroi këtë si një vendim politik, sikurse edhe deputeti tjetër Spau, i cili në fakt shfrytëzoi dhe praninë e shumë të mediave, duke bërë thirrje madje që të ketë një prani të shtuar të protestës që është në vijim gjatë kësaj jave. Ndërkohë protestuesit patën gjatë masës sigurisë edhe thirrje të shumta gjatë kohës kur u vlerësua dhe u lexua kërkesa e 2 prokurorëve, të cilët shpjeguan edhe një herë se çfarë ndodhi në 16 shkurt gjatë protestës së opozitës në bulevard. Prokuroria pretendon se janë shkaktuar dëme të shumta materiale dhe përveç se janë dëmtuar hyrja kryesore e kryeministrisë, është kundërshtuar gjithashtu dhe policia, është prishur rendin dhe qetësia publike, thot prokuroria, e gjithashtu ka dhe shkatrim prone me dashje. Disa nga të pandehurit ndërkohë bën thirrje dhe kërkuan që të liroheshin gjatë shqyrtimit masës sigurisë, pasi sipas tyre do kishin dëshirë të ishin në protestën që do të jetë sërish gjatë kësaj jave. Ndërkohë që sikurse shihet, prokuroria humbi në disa prej masave të saj, përderisa gjyqtarja Regina Merlika vendosi vetëm 6 masa arrest me burg dhe të tjerat ishin masa lehtësuese. Pra edhe një herë për ta kujtuar, 6 masa arrest me burg, 7 masa arrest shtëpiak dhe 6 të tjerë detyrim paraqitje. Ka patur një reagim edhe nga familjarët, të cilët që prej orës 10 kanë qenë të pranishëm dhe kanë ndjekur në distancë masën e sigurisë, e cila në fakt ishte hapur për disa minuta për mediat, të cilat filmuan, ndërsa familjarët kanë qëndruar jashtë dhe ata u shprehën mjaft të shqetësuar dhe konsideruan këtë proces dhe këto masa sigurie si të paragjykuara pasi kurse, sepse siç thanë familjarët e të ndaluarve të arrestuarve, ata protestojnë për të drejtat e tyre. Po Ilir. Anila, të falenderoj për këto informacione të detajuara që na solli.
Skenarët politik të opozitës për të rëzuar Edi Ramën, duhet dëgjuar zërin ndërkombëtarëve dhe është kjo e opozitës një betejë parimore për votën e lirë apo fshe pas qëllime për të marrë pushtetin me një skemë artificiale. Ish presidenti Nishani do t'ju përgjigjet këtyre pyetjeve pas pak në Top Talk përballë kolegut Denis Dyrnjaja. Ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Ju falenderoj që na ndoqët. Qëndroni në Top Channel. Mirupafshim.